Znači, autor koji je također bitan, mene interesantan I možda bi ga sad I posebno naglasio, to je BIGE Koçishta, dolazi nam iz Tetova. On je autor ovako neobične provenijencije, autor koji poprilično istražuje domenu umjetnosti, autor koji ima jedno veoma radoznalo oko, autor koji poprilično dobro kombinira ono što mu stoji kao izvor I po nekim svojim metodama rada ja bih rekao da on pripada postmodernom opredeljenju apropriativnog stvaralaštva, to znači apropriacija kada vi imate brojne historijske izvore koje koristite, a onda I nekom svom kontekstu prikazivanja, jel da kažemo, prikazujete jel, svojoj publici. Unë jam Bilgaip Koçishta, më I njohur si Bige, I lindur në Tetov. Me artë mirem gati dy dekada e gjysë. Mirem me realizëm edhe punime abstrakte. Punoj edhe në teknikën vaj, edhe në teknikën akril. Pata një ekspozit para dy muajve në Shkup, në galerinë kombëtare, ku paraqita me portrete, kurse mirem edhe me abstrakcione. Kam më shumë se 20 e kusur ekspozita personale. Gjysma e tepër e atyre I kam realizu jashtë shtetit, si për shembull në Stambol, në Ankara, Zagreb, Berlin, Vienë, edhe në Paris. Ekspozita kolektive, jam pjesë marrës më shumë se 50 ekspozita kolektive, këtu edhe jashtë vendit. Në këtë ekspozit marrë pjesë me punime abstrakte, të cilët janë me format më të vogël, do t'jenë si metaforë, une ashtu e kam emru, muret të ngjyrosura, për ndryshe është metaforë, cilët jemi të rrethekuar me mure, këtë pjesën këtu. Ajo si metaforë së mund dalëm lirëshëm me livisë dhe kështu me radhë. Kjo ka qenë ideja më e vjetër, po është tash me këto punime, mendova se është e qëlluar që të dalë me paraqitjen me këto punime. Në këtë ekspozit, marë pjesë me 15-18 punime me teknikën akril. Do tjetë në dy drejtime, drejtimi parë është minimaliste, dhe tjera është ekspresioniste. Gjë normale është piktura abstrakte tjene. Tako da BIGE Koçishta je autor koji zna ponekad da upotrebi poznate istorijske izvore da bi ih prikazao u nekom savremenom kontekstu prikazivanja. Na neki način on komentira svoje vreme, svoje društvo, svoju okolinu I po tome je on u umjetničkoj sceni u Makedoniji prepoznatljiv. Ovo je novi, da kažem, izložbi, on se prikazuje s jednim neobičnim kompozicijama koji su pretežno u domenu informela. Ja bih rekao da li to je coral field paintings američkog tipa ili da li to je heart age painting opet američkog profila. On tu radi u širokim plohama sa jakim bojama I na neki način izražava ono što je veoma bitno za taj takozvani informel, da ponekad ne samo ideja bude centar produkcije same umjetničke slike, nego I sama neka akcija koja ga uzrokuje I koja producira takvu vrstu umjetnosti.